Koha Jon, gazeta ikonike e shtypit shqiptar, siç është tashmë tradit, ka përzgjedhur personazhet më me ndikim në jetën publike në vend. Përmes një sondazhi online, lexuesit e gazetës kanë përzgjedhur personazhin e vitit në politik, media dhe biznes. Votuesit kanë përzgjedhur Edi Ramën si politikan i vitit, Samir Manen si biznesmen i vitit dhe Ilva Taren si gazetarja e vitit. Gazeta ka vlerësuar rolin dhe veprimtarinë e gazetares Tare në fushën e medias. Dhe jo vetëm, si shembulli më signifikativ i triumfit të femrës shqiptare, i treguesit të vlerave intelektuale që mishëron në një shoqëri aspirantash integruese. E përditshmja vlerëson karrierën e gjatë profesionale të gazetares Tare, e cila aktualisht drejton departamentin e lajmeve në Ora News. Që prej vitit 2011, Ilva Tare drejton emisionin Tonight në Ora News, ku përballë ka pasur emrat më të rëndësishëm të vendit, duke e kthyer emisionin në një betejë për mbrojtjen e zërit dhe interesit të qytetarëve shqiptar. Tare vlerësohet edhe për kontributin në media të rëndësishme ndërkombëtare, si Al Jazeera English, Merger Market, pjesë e Financial Times Group e të tjerë. Vetë gazetarja Ilva Tare në një falënderim të shkurtër për lexuesit e Koha Jon, që kanë votuar si gazetarja e vitit, e sheh këtë si një përgjegjësi të shtuar. Viti 2014 nuk ka qenë i lehtë për qytetarët shqiptar dhe as për median. Sfidat të shumta që presin zgjidhje dhe dilemat që duan përgjigje përmes raportimeve sa më profesionale dhe të besueshme të gazetarëve. Kjo është përpjekja që më mungon çdo ditë në punën time. Shpresoj që publiku të mirë kuptoj edhe vështërsitë e gazetarëve, të cilët nuk janë imun ndaj problemeve që kalon vendi. Faleminderit edhe presidentit të radiotelevizionit Ora News, zotit Yllin Droqi, që më ka besuar dhe mbështetur në përpjekjet e mia për ta bërë gazetarinë sa më afër standardeve profesional, edhe në kushtet kur studiot televizive ndikohen nga zëdhënja politike dhe interesat e tyre. Natë mirë për sonte.